Kryeministri 2 të natës shkon atje dhe kërkon kush anëtarësoi. T'ju them të drejtën, unë nuk e kam ndjekur drejtpërdrejt. Lajmi i parë për këtë vlerësim Po? më ka ardhur nga Amerika. Nga Amerika? Po, Gjet Kola. Më bëre, kam këtu mesazhin. Po? Edhe thotë të përgëzoj për punën që ke bërë në 2003-shin. Po? Edhe fjalë më të mira. Dhe pastaj ju azhornova me vlerësimin që bëri zoti Edi. Si ka qenë historia? Sepse ai tha që unë erdha në shkova te Dega 2. Së pari herë pranimin në parti nuk i bën individi. I bën organizata socialiste. Po ju jeni kështu të rregullt? Ashtu. Pa ai ta dedikonte ty dhe ti ishe mirënjohës. Unë, merita e kryetarit është që të njoftoj organizatën dhe të mbledh organizatën. Hajde organizim, hajde më, po. Kështu e ka statuti i partisë. Po? Unë njoftova, më mori në telefon Musa Ulqini, si kryetari i qytetit Tiranës. I Tiranës, i Partisë Socialiste të Tiranës. Të Tiranës. Po? Dhe më thotë, a mund ta njoftosh organizatën se keni një ngjarje të shënuar? Sigurisht tash unë. A mban mend ditën? 2003 që më ditë, muaj? Ditë nuk e mbaj, në pranverë ka qenë. Pranverë, e vitit 2003. Bile mbaj mend që ka qenë që një ditë para u pranu Partia Socialiste në Internacionale. Dhe urimi që u bë nga ish kryetari, po, Fatos Nano, Fatos Nano u bë mbas mbledhjes së organizatës për Edin që u pranu në parti. Po. Ju ishit kryetari? Unë ishe kryetar organizatës 17-13, se kështu i kishim me qenë. 17-13? 1713. 1713. Sepse sipas qendrave të votimit, po? Ashtu kishim edhe organizatat socialiste. Çfarë përfaqësonit ju? Çfarë punë bënit ju? Në radhë parë që bënim punën e fushatave. Po jo, ju vetë personalisht çfarë profesioni keni? Çfarë? Pse ishit ju kryetar? Unë ishe kryetar sepse ishe banor i asaj lagje. Ku banor? Në njësinë numër 2. Po fiks, çfarë rruge? Rruga Mihal Grameno. Rruga e njohur Mihal Grameno. Afër baletit, po themi aty. Ballë për ballë me shkollën e baletit. Po pse pikërisht aty Edi Rama? Sepse Edi Rama kishte shtëpinë me qira në atë zonë. A ishte me qira atëherë Rama? Kishte po, shtëpinë me qira. Ku në cilën vend? Fiks? Këtë ish trikotazhi. Te ish trikotazhi i famshëm, atje godina e famshme që futesh pastaj rrugën e qytetit studentit. Po, dhe unë kisha gjithë numrat e telefoneve të organizatës. Po. Dhe mbrenda 2 orëve i njoftova të gjithë që kemi mbledhje në orën 12. 12, ditën tjetër. Atë ditë. E atë ditë. Atë ditë. Hajde organizim, hajde që paske pasur. Organizim të përsosur. Po. U mblodhëm, natyrisht me entuziazëm. Po pse me entuziazëm? Po ishte kryetari i bashkisë i Tiranës, pranoi një personalitet, nuk pranoi aty që bë. Fantastike kjo. Po, erdhi vetë. Ne kishim erdhi 10 minuta para. 10 minuta para. Po. Erdhi mbledhje, mori pjesë në mbledhje ashtu. Po. U bë pranimi, u votua dhe u pranua në parti. Tani votimin më thuaj pak, më të lutem. Votimi me entuziazëm 100%. Me unanim. 37 anëtarë të Partisë Socialiste që i kishte organizuar. Me zero. Me zero kundërshtime. 37 pro po. Dhe zero Se do të sqarojmë një gjë që po? Kur unë kam marrë organizatën nga viti 1995, po? Kishte 14 anëtarë. 14 anëtarë. Dhe gjithë ishin trashëgimi nga Partia e Punës. Të gjithë anëtarë, gjithë komunistë. Dhe kur është pranuar Rama, ishin 37 anëtarë dhe nga këta kishin ngelur vetëm 12 të vjetër. Dhe mua kur jam pranuar, po? Më thoshin kemi zgjedh këtë djalin. Këtë djalin? Këtë djalin, sepse ata ishin, sepse ata ishin. Sa vjeç ishit ju kur ishit? Unë isha 50 vjeç. Ata ishin 60 e 70. Kurse kur e kam lënë organizatën, ose po? Më mirë kur është pranuar zoti Rama, mua më thoshin kemi kryetar Xhaxhi Kismetin. Xhaxhi Kismetin. Sepse antarësia ishte kriteri. O sa e bukur kjo. Sot sa vjeç jeni? Sot jam 77. Të bëhesh 100. Faleminderit. Tani, u pranua Rama, ç'a të tha? Në kafe u bë muhabeti më shumë pastaj. Mas pranimit. Mbas asaj shkuam në kafe. Shkuam në kafe. Kush e pagoi kafet? A që u pranu parti? Të gjithëve dha kafe? Po, të gjithëve. Ju qerasi? Po, me kafe, po? Netëm rreth një orë, bile zgjati më shumë kafja se sa mbledhja e organizatës. Po mbledhja sa zgjati? Zgjati gjysmë ore. Gjysmë ore. Po si e prezantove? Ti more mbajte fjalimin në mbledhje? Jo, po kishte një formular atëherë. Pu, kishte një formular. Po? Ka bërë kërkesë zoti Rama për të pranuar parti. Po? Ka, është jo i njëjti se është kryetari i bashkisë, se gjithë ata kishin marrë pjesë fushatë, 100% anëtarët e organizatës, i, kishin marrë pjesë fushatë, po? dhe nuk pati probleme, më shumë duartrokitje dhe ngritje në këmbë. Entuziazëm. Entuziazëm. Tani një gjë nuk kuptova unë. Pse nuk e pse nuk e donin Ramën, sepse ai mendonte që unë do futem në PS dhe se do garonte për për kryetarin. Tani unë do ta ndaj në dy pjesë këtë. Po, ma sqaro. Anëtarësia e thjeshtë e, e ka mirëpritur Ramën krahhapur. Edhe mbasi është pranuar, në ata që më njihnin në Tiranë, po pse? Më përqafonin që është bërë një punë e mrekullueshme që Edi Rama është futur në Partinë Socialiste. Po pse? Po kishte ndonjë nga këta strukturat, po? që si me shaka, po siç themi ne shaka e gjysmë të vërtetës, po? Në ç'na e bëre peshqesh? Ah, ta thoshin këtë. Ka pas. Tani këtu, këtu do të them diçka unë ty. Partia Socialiste asaj kohe kuptoj njerëz serioz, njerëz me një me ca rregulla. Tani Edi Rama kokën e rruante zero, me çorape të kuqe, një gra, një grua le, një merr. Tani si e pranove ti në anëtar të Partisë Socialiste këtë? Shiko, kishte ndryshuar shumë situata. 2003-shin, në 2003-shin nuk ishte më ajo organizatë Partia Socialiste që gjykonte këto gjëra. Ishte krejt ndryshe, u thashë edhe në fillim. Ishit modernizuar dhe ju? Jo, ishte, ishte anëtarësia, ishte anëtarësia e re. Domethënë, ishte minorancë fryma e vjetër. A e di cila ishte përgjigja e disa, po themi, studiuesve që bënin studime të thelluara? E pëlqenin Edi Ramën jo për çorapet e kuqe, jo për kokën që e rruante zero dhe e qethte zero, por se ai dinte t'i bënte opozitë dhe opozicion Sali Berishës. A ishte kjo? Ishte. Ishte plotësisht e vërtetë. Ishte plotësisht. Ai i dinte Sali Berishës fort. Ai dinte të, të, të bënte edhe fushatë. Po. Dinte edhe të fitonte zemrat e njerëzve. Po. Ashtu. Por mbi gjitha ishte këmbëngulës. Tani këta e tregoi koha. Këta që ishin lart pse nuk e donin? Fatos Nano ata aty prit njëri ik anëtarësohu një herë te Kismet Meta. Tani unë nuk mund të them një përgjigje të saktë në këtë çështje, sepse unë nuk bëja pjesë në strukturat e larta, larta të partisë. Ishe thjesht një kryetari i një grupi kryetari i një organizate socialiste që mbulonte një qendër votimi dhe si thuash përgjegjësia ime ishte që me bashkë me organizatën të dalë sa më mirë në zgjedhje në favor të Partisë Socialiste. Këto strukturat e larta pastaj i dinë më mirë ata që i kanë që i kanë gjykuar. Tani, mbas bisedës që bëtë aty, çfarë tha në kafe? Çfarë tha Rama? Sepse ai tregoi po, një mirënjohje të madhe pardje. Unë mirënjohjen e vlerësoj, e vlerësoj, po mirënjohje i takon gjithë organizatës. Mban mend ndonjë emër, do të thuash ndonjë emër aty të organizatës që do ta përmendësh sot, që ishin pro Ramës, që e mbështetën Ramën përveç ju si kryetar? Diskutuan 5-6 veta. Kush ishin këta? Guri Duka. Po. Diskutoi Jeta, një Thanas i moshuar që ka bërë diskutim perlë. Po. Ashtu megjithëse ishte mbi 70 vjeç, po. por ka diskutuar si të ishte Ju vetë çfarë thatë për Ramën kur morët fjalën? U thashë që zotin Rama e njihni të gjithë. S'ka nevojë ta prezantoj. S'ka nevojë ta prezantoj. Po. Tashti zoti Rama më thotë dy llafe edhe pastaj foli dy llafe shkurt, siç flet siç fliste në organizatë. Jo, jo në Rama nuk flet shkurt tani. Jo, atje foli shkurt. Flet shkurt atje? Atje shkurt fare. Do të thënë ka pasur këtë, ka është treguar i kujdesshëm. Shkurt, shkurt. Se tani kur merr fjalën nuk mbaron. Tani ka detyrën që të flasë dhe të mbushë me njerëz. Qenke një ramist ti e i paska, paska goditur në shenjë me emrin tënd, Kismet Meta. Tani, ç'ne ky emër i veçantë Kismet, se ai tha është emër biblik tha. Ka, ka një domethënie. Po. Ne kemi ardhur nga Çermenika në Elbasan. E, nga zona e... Në, në vitin 1947. Po. Në Elbasan, fëmija i parë që kam lindur kam qenë unë. Po pse Kismet? Sepse ishte fat që erdhëm në një vend më të mirë. Po. Edhe ishte fat, do. A do të punim me Kismet? Ka kanë ardhur me vrap për të vu emrin që mos mos vijë emër tjetër. Kush e ka vënë emrin? Një kushëri im. Kush kushëri? Kushëri im. Kismet. Kismet. Dhe sa Kismet ka në Shqipëri? Po, unë nuk njoh të tjerë. Rrezik jeni i vetmi. Unë nuk njoh. Emër biblik tha Rama. Duhet të ketë, duhet të ketë. Duhet të ketë. Duhet të ketë. Po Meta, se mos ke gjë në lidhje me Ilir Metën. Jo, jam nga Çermenika, Meta është nga Skrapari. Po e di unë që është nga Skrapari, se andej jam vetë. Edhe unë e di që andej jeni. Dhe. Po të po Shqipëria, Shqipëria do dalim të njohur pastaj po po. Po Shqipëria nuk është e çudi që të jesh edhe ti me origjinë nga Skrapari, ë? Jo, nuk do të jem nga Skrapari. Nuk do të jesh. Do të jem më nga veriu. Nga veriu? Më nga veriu sepse ka shumë mbiemra Gjoni. Tani, mbaroi e pranove Ramën. Çfarë ndodhi pastaj? Ai bëri jetë partie te organizata jote? Bëri jetë partie si gjithë tjerët. Si gjithë tjerët. Kjo, kjo na ka bërë shumë përshtypje, se në atë kohë, në atë kohë po? diskutohej shumë që sa zgjidhen në forumet e larta të partisë dhe nuk dinë në cilën organizatë janë pranuar. Diskutohej. Nëse ti ke pasur rregull. Ashtu. Rregull ishte i detyruar. Edhe e ndjeja për ta zbatuar. Bravo. Çfarë profesioni keni? Agronom dhe ekonomist. Agronom dhe ekonomist? Po. Po, në atë kohë ju ishit në pension kur e pranuat Edi Ramën? Jo, jo, ishe 50 vjeç, ishe... 50 vjeç atë ditë? Atë ditë. Atë ditë, do të thotë ishit në punë? Jo, ishe, ishe në punë private. A, ishe në punë private, jo shtet. Punoje në një firmë. Po pse s'kishte edhe dhënë Partia Socialiste në një punë shtet, o? Po, gjithë s'rregullohen dot. Nuk rregullohen, a, ça kryetari paska qenë ti tip, në vërtet paska pasur, ka pasur drejt Rama. Dhe ju kishit një aktivitet privat? Jo, ishe i punësuar në një firmë, punësuar në, në një firmë private. Tani, jeta e zotit Rama në organizatën tënde, ça, sillej mirë ai të, të dëgjonte apo? Përgjithësisht nuk ka diskutuar në organizatë. Dëgjonte, po, dëgjonte, po... Vinte mbledhje? Ne i bënim rrallë mbledhje, nuk bënim mbledhje si, si dikur, muj muj, një herë 3 muaj, me rast fushatash. Po, kur kishte fushata, sigurisht. Domethënë, si thuash, partia, vazhdoi... partia po kthehej në parti elektorale, jo në atë partinë me, me, me rregulla strikt, të mblidhim muj për muaj, të bëjmë diskutime kështu, rrallë mblidheshim, po në ato mbledhje vinte... Tani ai vuri kandidaturën për kryetar partie. Po. Ça ndodhi? Ishte e pritshme. Atje në Ishte e pritshme. Për ne, përjashtuan atje, ajo foto është unikale. Për ne, për ne ishte e pritshme. Për ne, si organizatë. Po? Ishte e pritshme që, që të bëhej kryetari i partisë. Që të bëhej kryetari? Që të bëhej. Se në fillim humbi? Në fillim humbi. Humbi me po, sukses. Për ne, ne e përcollëm me dhimbje, nuk e përcollëm me gëzim. Ça thua? U mërzite? Po. Po i tha gjë Gramoz Ruçit, Fatos Nanos? Mendimin tonë e kemi shprehur. Ja ke shprehur? E kemi shprehur. Çfarë i thatë? I thamë që ky këtij i takon. Ka drejtuar Tiranën në mënyrë të shkëlqyer, po drejton Tiranën. 2003-shin kjo? 2003-shin. Atëherë u bë gara. Atëherë u bë gara. Po? Këto mendime i kemi shprehur. Ja ke thënë dhe, dhe shefi tuaj Musa Ulqini, se Musa ishte djalë për së mbari. Me Musan kam respekt të veçantë dhe edhe sot e kësaj dite i them ti je kryetari im. E keni, keni, po ku është ai? S'është as deputet as gjë, e keni lënë kështu jo, Musai. U bë deputet tre herë. Apo mbaroi. Musai është i ri tani? Je shumë i ri, jo. Sa vjeç është? Je shumë i ri. Se ka ka kontribute dhe ka vlera në Partinë Socialiste. Ka vlera dhe s'ia mohon kush. S'ia ka mohuar kush. Po, po Rama, Rama kur kishte një gjë tha Musai më gjeni tha. Musa bëj ca gjëra tha dhe Po se e di që e di që Musai si, si kryetar partie ishte i kudondodhur. Musai. Njeri që fitonte zemrat e njerëzve. Tani Rama humbi, çfarë ndodhi pastaj? Asgjë. Nuk ndodhi ndonjë tragjedi e madhe. Humb, aty ishte, do fitonte prap. Garoi në 2005. Garoi në 2005. U gëzua kur fitua, kur fitoi garën dhe u zgjodh kryetar? Patjetër. E ke takuar mbas asaj kohe? Unë në 2000 mas 3 vjetësh po? konkurrova për të punuar në bashki. Po? Në drejtorinë e kontrollit të territorit. Po? Dhe fitova konkursin. Po, e takove Ramën? E takova se drejtoria ku unë punoja varej drejtpërdrejt nga... Po ti e takove para se të garoje apo pas? Pas, pas. Ai s'dinte gjë që kishe garuar ti? Asgjë nuk dinte që kam garuar. Dhe të takoi? Vetëm kur është bërë mbledhja e drejtorisë së kontrollit të territorit. Të pa aty? Më pa aty. Po? Dhe këto kanë qenë këto. Ishte... Çfarë të tha? Urime. Urime, kaq. Jo, nuk të kujtoi që shikon se ti më ke pranuar në parti? Jo, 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 nuk mbam të tilla. Jo. Po, më pas kur u zgjodh kryeministër? Kur u zgjodh kryeministër, gjëja që më ka lënë, që e kam dhe sot si kujtim të veçantë, ishe në Vorë. Po? Kur u zgjodh kryeministër dhe mbas gjysmë ore bëj një mesazh. Po? E uroj. Suksese, jam i lumtur që u zgjodhe kryeministër. Mas 2 minutash Të ktheu përgjigje. Ka marrë në telefon. A, në telefon? Në telefon. Dhe ç'të tha? Dhe më tha, mes qindra urimeve, unë veçoj urimin tënd. Urimi jot është më i sinqerti, më i sinqerti që kam marrë deri tani. Si të thërriste Rama? Gjigant. Gjigant, ë? Unë i thoshe gjigant vetëm një ka. Ti i thoshe edhe nga ana fizike. Po nga fizike, po ti. Nga ana fizike. Unë këtu i vija ti. Tani, nga 2013 ai ka mand, ka marrë 3 mandate dhe i kërkon 4 mandate. Shumë ka ndenjtur, ë? Unë mendoj që është në kohë për të fituar mandatin e katërt dhe e meriton. Ju tani jeni për strukturat e partisë? Unë jam anëtar i Partisë Socialiste. Po? S'jam shkëput asnjë ditë nga Partia Socialiste. No, normal, kryetari nuk shkëputet. S'jam po? shkëputur. Po, kam ndërru vendbanimin dhe jam në njësi 5. Po atje ke, je organizuar? Jo, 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 i zgjidhur jo, se tashti. Mosha. S'ka nevojë për 77 vjeçar Partia Socialiste. Ka nevojë atje të rinë, po e pyetën të jap një këshill, po s'e pyetën të rri urtë. Tani ai kryetari i opozitës është 81. Ai është kryetar i madh. Po flasim për kryetar të vegjël. Po, ë, si mendon, si e ka drejtuar Partinë Socialiste Edi Rama? A ka shërbyer ajo që ju e anëtarësuat në Partinë Socialiste në, për mirë? Në, në perceptimin tim e ka drejtuar më mirë në të gjitha kohërat. Më i, kush ishte më i mirë, Fatos Nano apo Edi Rama? Për mua, po, Edi Rama. Këtë nuk do ta marr si shenjë servilizmi? Jo, se s'kam asnjë, nuk kam asnjë lloj kërkese tani për të bërë servilizmin dhe për të bërë karrierën. Po mund të kesh te fëmijët, te nipërit, te mbesa. Mund të kesh interesa tani. Asnjëherë nuk e kam lidhur këtë çështje me interesa. Unë personalisht. I takoj brezit tjetër, brezit të idealistëve. Asnjëherë s'e kam lidhur. Ju mendoni që e ka drejtuar mirë Partinë Socialiste? E ka flet vetë fakti që ka fituar tre mandate. Që në sa kësaj partie i ka fituar. Tani, nuk është se ka ecur dhe aq mirë punët kësaj qeverie dhe kësaj partie, se me nja 10 a 20 të arrestuar nga SPAK-u dhe personalitete të larta, si e përcjell këtë? Ne përdorim një llaf, çdo dash varet nga këmbët e veta. Që do të thotë? Që do të thotë secili të mbajë përgjegjësinë për vete. Po u bën shumë? Le të bëhen edhe më shumë le të bëhen, por rëndësi ka që po u tregohet vendi. Po si? Kjo është, kjo është, kjo, kjo është e veçanta. E veçanta është që ne kemi jetuar 34 vjet në demokraci. 35. 35, ashtu, edhe herë e parë që po shohim që politikanët vihen para drejtësisë. Se gjithmonë politika i ka marrë nën sjetull, i ka mbrojtur dhe e ka përçmuar drejtësinë, e ka goditur drejtësinë. Herë e parë që po ndodh, edhe kjo ky është diferencë shumë e madhe. Edi Rama ka faj për këto? Nëse e quajmë faj, në kujdes në përzgjedhje. Kujdes më i madh në përzgjedhjen e njerëzve. Ai i ka përzgjedhur ato. Po pra. Do të di si ishte kjo? Por, se ti e përzgjodhe Edi Rama. E futën në ama s'ka marr asnjë rast nën sjetull njeri që gabon ose akuzohet. Bile është edhe shumë. Unë nuk paktën nuk. Një atë Arben Ahmetaj, derisa u fut SPAK-u në lojë, nën sjetull e mbante. Kur u fut SPAK-u, ai nuk hidhte fall. Ose nuk e kuptonte ai? Më fal, një një drejtues nuk mund të survejojë vartësit e vet. Po një drejtues nuk ka, nuk ka, kupton se, se si është vartësi vet, nuk e vë zëvendësin e vet. Jo. Më fal, në këtë kohë janë shumë faktorë që ndikojnë. Si prezantohesh, me shkathtësinë, me zotësinë, dhe Edi këto shkathtësi, zotësi për drejtuar i ka vlerësuar. Se ça fsheh pastaj individi, kjo është çështje tjetër. Kështu e perceptoj unë. Të ka marrë malli për Fatos Nanon? Patjetër ka marrë malli. Ka marrë malli? Po patjetër. Patjetër. Edi Rama e vrava, tha babain tim, tha. E, po edhe e ka vlerësuar. Edhe e ka vlerësuar. Ani nga fundi kur Nano s'ishte më i, më i rrezikshëm? Më fal. Bëri mirë sipas konceptit tim, sepse përvoja e forcës tjetër politike tregoi që kur nuk distancohesh nga ishi, po nuk bën asgjë. Ë tani Rama kërkon edhe një mandat katër. Duhet t'ia japi populli edhe një mandat katër? Unë kam bindje që do ia japë. Se shef ndryshimin, shef një një ndryshim, nuk ka qytet dhe qytezë që nuk është transformuar nën drejtimin e kryeministrit Rama. I kanë ikur dhe 1 milion shqiptarë, ë? Jo, jo, jo. Si jo? Nuk është e vërtetë. 1 milion jo. Po sa? Kanë ikur 300 mijë. Ju e dini më mirë se unë. Tani edhe 300, edhe 300 nuk janë pak. Do iki prap. Do e do vin. Është krejt normale. Ne luftuam. Sa fëmijë keni ju? Dy. Nipër mbesa? Dy. Një nip dhe një mbesë. Të gjithë këtu në Shqipëri ke? Të gjithë në Shqipëri. Po pse s'kanë ikur ata? Unë kam nipër e mbesa të mi, po unë kam një farefis shumë të madh në Elbasan, se s'ka ik asnjë. Që s'ka ik asnjë? Asnjë. Po ky qenka rast i veçantë? Asnjë, po. Unë kam unë unë kam dëshirë tani ta marr tërë fisin tënd ta sjell këtu në studio. Unë kam po të them kaq, kam Po pse nuk ikin? Motra. Punojnë, punojnë shumë mirë, punojnë në ndërtim. Kam pesë nipër që punojnë në ndërtim. Dhe dita e punës, dita e punës nuk u bie nga 40 euro. Nuk, dita e punës. Nuk bie nën. Nën 40 euro. Kur kur kam punuar në firmë ndërtimi, i pagunim me 4000 lekë të vjetra. Ë dhe ju mendoni që zoti Rama duhet ta marrë një mandat katër? Duhet ta marrë dhe do ta marrë. Tani ju kishit një filozofi që kur rrinë ujërat në një vend, S'rrinë në një vend. Rama, Rama nuk rrinë. 16 vjet kryeministër dhe drejtor komunale, Rama nuk rrinë në një vend. Si ka aftësi, aftësi lëvizëse të jashtëzakonshme, nuk rri në një vend. Nuk është nga ata që Jo, e kam fjalën që çfarë do t'i japi më shumë Shqipërisë Rama në këto 4 vjet, sipas jush? Sipas meje Shqipëria ka nevojë një për stabilitet. Dhe stabiliteti është krijuar. Ka nevojë që objektivin që ka për të pranuar në Bashkimin Evropian, më mbarë se në këtë periudhë nuk ka qenë ndonjëherë Shqipëria. Dhe imazhi i Shqipërisë sot Sot, më mirë s'ka qenë ndonjëherë në historinë e vet. Po, po, disa parametra të tjerë nuk thonë kështu. Opozita nuk thotë kështu. Po, patjetër, ashtu është në të drejtën e vet opozita. Edhe të thotë ashtu, edhe të shpifë që s'është ashtu, është në të drejtën e vet. Nuk thashë që opozita s'do ta bëjë. E ka pasur të lehtë apo të vështirë zoti Rama duke pasur përballë Sali Berishën? Unë mendoj që me herë të, të lehtë e herë të vështirë. Po me zotin Basha ka pas vetëm të lehtë? Zoti Basha arriti rezultate, shifra, shifrat flasin ndryshe. Në zgjedhjet e kaluara. Po? Pothuajse ju po, afrua. Aty, aty, ne jemi mësuar tani, jemi mësuar edhe në, në, në media kështu të shahet Basha, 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 Basha arriti rezultat, shif, shif numrin e votuesve. Ju ka marrë malli për Bashën e jo, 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 s'më merr malli fare për Bashën. Basha bëri atë gabim në fillim, që nuk u distancua nga ishi, se sot mund të ishte dhe kryeministër. S'u distancuar, bëri ç'i tha babai i tij shpirtëror dhe ideologjik, edhe iku Basha. Tani, kur e ke takuar Edi Ramën për herë të fundit? Për herë të fundit unë e kam takuar para një viti. Po? Një takim masiv, po? është shkëputur, po? më ka përqafuar. Kismet, tha. Po. Ti je kismeti im, tha. Më ka përqafuar dhe kaq. Kaq. Tani, për këtë që të kujtoj aty, të ka marrë në telefon? Jo. Nuk të ka marrë në telefon? Jo. Po ti u bëre personazh numër një? Jo, se njëshi është njëshi. Jo, jo, u bëre personazh shumë i njohur falë asaj që tha. Unë unë e falenderoj. Po Musaj? Zoti Ulqini? Musaj po. Të mori? Po. Dhe çfarë tha? Që kështu kështu kryeministri? Po, Musaj, me Musaj mbaj marrëdhënie edhe sot kësaj dite shumë të mirë, shumë të mira. Pa, si jeni ju socialistët, më, kështu jeni, a? Të lidhur, a? Të lidhur patjetër. Po kjo lidhje na ka marrë gjallë ne. Tani, ë që ti do votosh Partinë Socialiste në 11 maj, kjo nuk ka vend për të diskutuar, po atë ata emrat aty, kë do votosh? S'e kam vendosur. Që të jemi sinqertë. Po pse nuk do votosh Edi Ramën? Se në listë, se... në listën e mbyllur është Edi Rama po, Edi Rama nuk votohet. Është te ato bosh. Bosh. Kështu që unë akoma s'e kam vendosur, po rëndësi ka që të fitojë Partia Socialiste. Do nuk e ke këtë fare në preferencë veçantë. Jo. Sepse aty ka emra shumë të njohur. Ka shumë të njohur, shumicën i njoh. Deputet, po, ministra, po, njerëz të nderuar, do ashtu, po s'e kam vendosur. Ka dhe të rinj, madje. Po. Bile ka mundësi të votoj për ndonjë të ri unë se me qenë se me qenë se qoftë regjia ka të mundur qarkun e Tiranës se kemi atë çarçafin e madh, po, atë po, atë fletën e votimit. Se si do votohet me atë çarçaf të madh dhe ti. Po gjej atje, ajo ajo do parapërgatitje. Në qoftë se është e mundur regjia mund ta vendosi atë qarkun e Tiranës, kandidatët për qarkun e Tiranës, sepse është shumë e bukur ajo. Ti në fakt vetëm Partinë Socialiste do aty, s'do ato partitë e tjera. Vetëm atë dua. Vetëm atë do. Vetëm atë. Si është atmosfera aty te lagja jote? Si? Shumë mirë. Shumë mirë, për PS-në, ë? Shumë mirë. Pa, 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 si jeni të të organizuar. Tani, ti ke qenë që në 95-ën. Ka, ke kaluar një moment të vështirë në atë kohë? Jo. Moment i vështirë ka qenë kur votuar për referendumin. 95-ën. 94. 94, momenti më i vështirë. Po ju s'ishit kryetar atëherë? Unë s'isha kryetar atëherë. Po? Po isha kryetar komisionit të votimit. E ishit kryetar, po pse ishte i vështirë? Ishte shumë i vështirë, fikeshin dritat, fshiheshin fletët e votimit, poshtë karrikeve. Po? Dhe në numërim, se numëroshin atëherë numëroshin në qendrën e votimit, ashtu? Po? Në numërim për hiç gjë konflikte me njëri tjetrin, domethënë gjë që kaloi Se 96 nuk këputit në mes pas. 96 s'pati votim. Ishit ju në komision? Jo, kishte djalin. Djalin. Kishte djalin në po, komision po. dhe duke bërë një xhiro tek Kinema Partizani, më del një thotë jemi tërheq nga votimi PS-ja. Unë shkoj për t'u interesuar djali, djali kishte dalë nga ato, edhe më thotë djali që erdhi një i SHIK-ut dhe më vuri pistoletën këtu në Ç'a thua? Në, në ashtu. Dhe tha unë ika. Nga ashtu. Domethënë nuk qenë votime. Vetëm 96 është historia më e zezë e votimeve. Pa pa thënë për episode të tjera nëpër rrethe që më thoshin. Po 97-a? 97-a për zgjedhjet po po flet? Po, jo situata 97. Jo, situata 97 është që ka trazuar. Mos u përsërit më dhe nuk kam për të përsëritur më. Kam bindje që nuk do përsëritet më ato situata. Ë tani, të ka ardhur keq që kryetari i Bashkisë Tiranës është në qeli u arrestua? Më ka ardhur. Më ka ardhur keq. Po? Duke duke vlerësuar me punën që janë bërë në Tiranë këto vite nën drejtimin për punën më vjen keq. Kurse për, për individin, në qoftë se ka gjynahe, le t'i ja, le t'i japë, le të përgjigjet para drejtësisë. Kurse për punën e vlerësojmë në në maksimum. Ka vazhduar atë punën për ta bërë Tiranën një qytet modern, të, të banueshëm. Tani ju keni jetuar edhe komunizmin, edhe këtë pjesën tani, po pse po ngjajnë këto zhvillimet, këto prerje kokash tani në Partinë Socialiste si ato të kohës së Enver Hoxhës, Beqir Balluku, Mehmet Shehu, Kadri Hazbiu edhe tani Ka një ndryshim. Arben Ahmetaj. Ka një ndryshim, sepse unë atë atëherë kokat e priste udhëheqja e partisë. Po tani? Dhe pastaj vjen lëvizja drejtësia. Po tani? Tani i pret drejtësia dhe ja dorëzon kokat prera politikës. Ka një ndryshim shumë të madh. Atëherë po të vendoste partia, s'pyeste njeri për drejtësinë. Ë, qoftë se do ta takoje tani Edi Ramën, çfarë do t'i thoshe? Vetëm suksese. Vetëm suksese. Asgjë tjetër. Nga kampi kundërshtar për ta mbyllur nga Partia Demokratike të sikletos fakti që edhe sondazhet tregojnë që ka rënë mbështetja ndaj Partisë Socialiste dhe ka një lloj ngritje të Partisë Demokratike? Përkundrazi, çdo ditë ka rënie ke Partia Demokratike. Jo, unë po them për sondazhet tani, jo çfarë mendoni ju? Edhe sondazhet, ato që lexoj unë. Ato që lexoj unë tregojnë të kundërtën. Do ju thoni që nuk fiton Partia Demokratike? Jo. Nuk fiton? Jo. Ja këto këtu vëmë dhe bast po. Po shumë botë ju socialistët katër mandate. Ja kjo është lista. Tani Partia Socialiste është pesa thotë Edi Rama. Kë do votosh aty? Ja ja ku janë ato kutitë bosh. Dhe ishe e bukur ti. Roy Basha, Erion Braçe, Endrit Brahimllari, Krotida Bushka, Silda Çepele, Ardian Çepeli, Antonela Dedej, Anila Denaj, Edlira Dyrmisha, Julinda po, po, Dhame. Për shembull, ky Erion Braçe ka mbetur i ri gjithmonë. Do ta votosh? Ka mbetur i ri gjithmonë. Do ta votosh? Do ta votoj. Do ta votosh. Një ke, një votë ke. Po një një. Një, ato do votosh Erion Braçe. Po, po. Erion Braçe, një votë u deklarua këtu në emisionin Dekalog nga Kismet Meta, adhuruesi i Edi Ramës. Ai që anëtarësoi Edi Ramën, e ke votën të bërë publike nga Kismet Meta. Do votosh Erion Braçen, ja vlen. Ja vlen. Socialist i mirë. Socialist i mirë dhe deputet që meriton ta quash deputet. Dhe kundërshtarët kanë respekt për atë, pavarësisht se e sulmojnë e bëjnë, po kanë respekt për atë. Djalë punëtor dhe djalë i ndershëm. Dhe djalë i ndershëm. Djalë i ndershëm, djalë punëtor, unë Tani të vjen keq që socialistët tani ata në thelb Do të thënë ka shumë pak ja, Erion Braçe është i fundit Pandeli Majko. Unë e krahasoj me organizatën time socialiste që nga 14 u bë 37 me 3. Po s'u rinovuan, atë kjo kjo e krijon kënetën, atë që thatë ju, kënetën. Ah, këtu ë? Këtu duhet prish këneta. Ah. Po kjo lista. E këtyre tjerëve, e PD-së e para njëherë. Po. Ka ndonjë kështu që preferon? Zonjën Tabaku për shembull. E preferon, ë? E preferoj, po e kanë lënë me sa duket e kanë Jo, te lista e hapur. Ja, lista e hapur. E preferon zonjën Tabaku. Zonja Tabaku grua zonja. Po të ishe socialiste? Të ishe socialiste do ta do ta zgjedhim nënkryetare të partisë. Sa e bukur kjo. O sa e bukur kjo. O sa e bukur. Po mirë, do zgjidhet deputete si e ke? Besoj që jo. Besoj që jo. Çfarë thua? Po. Po të ishe në PS do zgjidhej. Nënkryetare e partisë. Po ti do zgjidhej. Po ja, pse më ngacmove te kjo? Pse s'keni nënkryetar ju të Partisë Socialiste? Keni vetëm Edi Ramën e pastaj ca vende boshe, pastaj vazhdojnë ata të tjerët. Janë të gjitha strukturat atje janë. Atje janë strukturat. A si jeni? E ka thënë Pjetër Arbnori, ju s'jeni socialistë, ju jeni specialistë. Jeni specialistë? Jemi. Jeni, ë? Jemi specialistë.